Berat, je shqiptari i parë që e ke fitu Ligën e Evropës. A është arritja më e madhe e karrierës tone? A e ke pas ndonjëherë një ndjenjë që është një dashni e ndalume, sepse origjina e grus tane është nga Serbia? Ti ëndërron momente të tilla në futboll dhe besoj këto janë gjëra që nuk i harron kurrë. Kur ka ardhur ai mesazh në fund që nuk jam pjesë, sigurisht që kam qenë i mërzitur. A e nin veten që kini me pas një rrezik për Solum apet, qysh e paramendon? Kur ka qenë shorti i grupeve, nuk kam qenë i lumtur, të them drejtën, sepse e shoh edhe shumë shpeshherë që i thojnë, po ju merrni kaq shumë pare apo lek, siç muni mu anku për shembull, po ato nuk e kuptojnë gjithë ato rreth që ke mrapa, që i sakrifikon për futbollin, besoj. Besoj që frika ma e madhe është kur të vjen momenti që me thonë boll. English. Sorry! A menon që mundëm me të pas sikur coach në t'ardhmen? Po, besoj që po, sepse Yes, i kom biton. Besoj që po, sepse.